shikoj e stënderuar, juftoj të ndiq një intervistin me një nga mjekët më me përvoj në fushën e mjekësisë familjare. Jemi këtu në ordinancën e doktor Sedat Lumanit për të marrë informacione dhe për të dëgjuar se cilat janë risit sa i përket protokolleve të reja dhe mjeku familjarë në aspekt ose në temën COVID-19. Si që përvëreni, ekipi ynë është mirë maskuar, ashtu si që i thonë, do me thënë, rekomandimet dhe në këshilojnë kompetentët. Kemi distancën e nevojshme. Dr. Sedat, fillim e shfalim deri që ndatë kona pranuat këtu, edhepse, do me thënë, do shta nuk di sa keni punë, nga se dini se tani punohet gjithë shka me protokolle dhe me termine, edhepse jeni mjek familjar. Fillim e shë, Dr. Sedat, si ju do e kishit komentuar nga këtë vështimi një mjeku familjar, i cili ka kaluar pothuaj se gjitha pandemit këto, keni trajtuar ndoshta pacient, por keni qeni informuar dhe na keni dhënë çdo herë këshira kur kemi pasur nevoj. Tani kemi pandemin COVID-19. Për fat të keq që disa herë neve jemi i rreshkur kësaj teme, qoftë kur kemi folur për virusin sezonal, respektivisht gripin, qoftë për HIV-in viteve të kaluara, për virusin e shpezëve, virusin e derave, kur kishte tendenca të paraqitet në formë pandemike, edhe disa u paraqitën, mirë po falë asaj organizimit të organizatës shëndetësore botërore dhe ngritje e dignitetit në përgjithësi të popullatës, janë evituar rrezikshmëritë shumë të mëdha ose të pritura që duheshte me miliona ose disa qindra milion njerëz që të humbin jetën prej disa prej këtyre viruseve. Kështu që masat që u morën me kohë, besoj dhe shpresoj shumë që edhe ky virus që i takon grupës të koronavirusave të atyre të lartë përmendura, që është COVID-19, COVID-2 edhe të tjerë, do t'i dalim në skaj nëse don edhe vetë virusi, po edhe fati. Për shkak se viruset janë mikroorganizma shumë të vogla, është një pjesë e një molekules të rënë acidit ribonukleik, që është përbërës të acidit dezoksiribonukleik të zinxhiri i genetik. Kështu që organizmi haset me një mikroorganizm, respektivisht me antigen, të cilin nuk e ka njohur gjerë tani. Dhe çdo organizm është i lindur dhe i përsosur që të bëj mikromolekula të atilla specifike që të luftojë çdo gjë që është e huaj ose e panjohur. Në rastin konkret, duhet të flasim për atë që ilaç bar specifik që të mund të zhduk virusin nuk ekziston. Pra atë që thatë juve se ka patur bota disa pandemi të këtila, po me rezikshme a me madhi atë që kemi përsëritur disa erësh, virusi ashtu quajtur i Spanjës, që pas luftës të parë botërore dhe luftrave balkanike, dikun vitin 1918-19, u paraqit në formë pandemie që vazhdoj të 2-3 vjetë edhe kishte viktima bi 20 e kusur milion njerës. Gjersa të gjitha luftrat u kishin humbje dikun 3-4 milion, pre virusit humbën 5 fishin e pacientave. Për fatë të keqë, për shkatë të asaj që thamë që ilaç barë për këtë nuk ka. Doktor, erdhëm këtu dhe me thonë për të nadhën edhe ju si mjek familjar, ca këshida, jeni dëshmitare dhe ju, pak para se të filloj me bisedën dhe me thonë zyrtare, kemi numra prapë në rritje, si për kemi rastet të vdekjes e kështu me radhë, ju jeni mjek familjar, edhe ju jeni të kyqër në sistemin për diagnostikim, ose thënë më sakt për caktim të termineve, po në rast nevoj edhe të ndiq një pacient në kushte shtëpiake, nëse janë të prekur e kështu me radhë. Duhet ta dim që kemi të bëjmë me një mikroorganizëm shumë virulent, shumë të rrezikshëm, është real, është i vërtet, është ajo që merë shpirë të njerës. Unë do t'i kthejmë prapë ekspertat që miren me
me përpunimin e statistikës të kësaj, që shpejtuan dhe thanë, është jo kaq përqind, jo kaq përqind virulente, kaq përqind me vdekjeprus. Kjo, e tëra kjo do të përcaktohet kur të mbaroj pandemija. Tashi kemi të bëjmë vetëm me një virus që është emërtuar, që është izoluar dhe është mjaft virulent. Dhe e dim përhapjen, mënyrën e përhapjes. Dhe e dim mënyrën e përhapjes, por mënyrën e shërimit është vetëm vetë izolimi dhe izolimi mos të kemi kontakt. Po do të themi deri kur? Deri atëherë sa popullata e botës, do më thënë si që është bërë pandemija në të gjithë botën, të ketë një imunitet kundra këti virusi. Ajo si mund do të arrijet? Do të arrijet o me vaksinim, o me imunitet natural. Do me thëmë, të kemi kontakt, organizmi ka shumë mikroorganizma, të cilit i kemi sa profit, rinë të neve në organizmin tonë, duke filluar prej gojës, e deri në gjo organ kemi sa profite, mikroorganizma, të cilat janë o bakterje, o mikroorganizma tjerë, por nuk janë virulente, nuk kemi të sëmurë. Në momentin kër sistemi imunologjik bie, atëre ato mund të bëhen shumë virulente dhe kemi njerës për shembull prej 100 vetave, 3 veta mund kena angin me streptokok. A e kemi stafilokoku nëse streptokoku si parazit të organizmit, e përbajmë neve atë, mirë për nuk kemi të sëmurë. Kur rritet forma në formë enorme, atëre organizmi paraqitet me sistemin e tij mbrojtës. Po, sistemi mbrojtës dahet në dy pjesë, me qeliza vrasëse ose supresive dhe me anët të sekreteve të qelizës humorale të ashtu quajtur me antitrupëtha. Antitrupëthat janë të vetmet mjetet të cilët mund të zhdukin virusin. Organizmi që të ketë mundësi që të formoj, duhet të ketë kontakt me atë antigen, me armik të jashtëm. Kështu që vaksina do të ketë, do më thënë, ti të përfundojmë, virusi ekziston, smundja ekziston, se si do të bëhet shërimi. Shërimi është shumë i konfus në të gjithë botën, nuk e filluar prej imunomodulatorve, prej plazmës të njerëzve të sëmuar, që kanë kaluar, të shëruar, prej antibiotikve të ndryshme, se kemi komplikime, do më thënë, kombinime të jashtëzakonshëm të shumëta, dhe më në fund, prapë së prapi, betet ajo që njerëzit me smundje më të rëndë, me simptomatologi më të rëndë, të mbarojnë me aparatë respirator, që është fazë shumë e vështirë. Prej ku edhe fatkeqësisht shkatron shumë organet të trupit, por më së tepërmi e shkatron mushkërinë. Dhe ata njerëz vuajnë për oksigjen. Dhe për fatkeqësi janë sipas statistikës të gjertanishme, do më thonë, 80% të pacientave e kalojnë virusin në këmbë. Me temperatura, ose me simptome, ose pas simptome. Po ndonjëherë edhe ndjenjë pak më trëndë, po kaluese, po. Pjesa tjetër e 20%, po ashtu me një përqindje shumë të madhe, me temperaturë, me dhimbje, me simptome të dukshme, mirë po ato simptome nuk kërkojnë që pacientit të shtrihet në shtratë ose në spital. Tëra kjo triazh duhet të bëhet prej neve mjekëve anë. E këtu do të ndërlidhem, cili është roli juaj tani në këtë luftë kundër COVID-19, si mjek familjar? Mjeku familjar ose ordinancat në përgjithësi, jemi bariera e parë, kontaktin e parë që kemi me pacientat. Për fat të keq, që asnjë pacient nuk e din që është i sëmur. Përveç se atë algoritmi që e morëm në fillim dhe që tentonim që të bëjim testime, që nuk ne pranon të pacientat se kishtë shumë pyetje fikse. Val ka qenë në vend epidemik, val vjen prej jashtë, val ka patur kontakt, a i nuk e din që ka patur kontakt me njeri të sëmur, val ka qenë mbi 15 minuta me njeri të sëmur, por në ambient të mbyllur,
e me radhë. E në ambient hapur, për shembull, distanca është mbajtur. Ka pasur ça pyetje të cilat si duket nuk i kanë kaluar gjithë? Jo, pacientët prandaj edhe nuk i keni dërguar në testim. Jo, nuk e pranon sistemi. Ne i kemi tentuar, po do më thonë nëse sistemi është i bërë ashtu që ka formë selektive dhe përparësi ka në ata që janë më të sigurë të themi. Jo, rastësisht, doktor, ky algoritëm u ndryshua, pësoj ndryshime, tani keni pyetje tjera për pacientët. Do të ketë algoritëm të ri, do të ketë pyetje të reja, do të ketë puna e testimit duhet të bëhet në formë kampanje jo selektive, në fushata, në pjesë teritoriale, ku është si që kishim Dibrën për shembu, në fillim për shkak se, si shte numër shumë i ma, po Dibra qyteti vogël. Dhe në atë qytet, kur në formë rapide së murën 30-20 veta, duhet të testojmë të gjithë, po falë asaj që ndërmorën masat shumë rigoroze, edhe doli prej krizës të madhe, por kur s'ka mbaruar faza e kontagiozitetit se ky virus, si çdo virus tjetër, si mikroorganizëm, po sidomos virus. Mund të paraqitet sërish ka kanë aftësi që të bëjnë mutacione, të ndrojnë formën dhe mënyrën e veprimit. Gjerë tani, asnjë nuk e di se ajo formë valë do të mbetet e njëjtë, valë do të jetë më virulent, valë do të jetë në formë të dobësimit të virulencës të ati. Dhe simptomatologia mund të jetë shumë e vështirë, vdekje përshmëria të jetë shumë e madhe, ose të jetë me përqindje më të vogër. Atë gjë nuk e dim, koha do të na i tregojë. Pra, momentalisht atë që thatë se duhet të kemi atë mbajtjen e distancës, përdorimi i izolimit, kontaktit me të smurë dhe sidomos njerëzit të cilit nuk e din, se kur e dim në një njeri që është atëherë kemi kujdes, po, të hiqemi. Do të kemi kujdes për ati që se dim. Pra masa duhet të mirën gjithsesi. Në fundi do të regoj sa imunitet e sa e kemi të imunizuar popullata. Shumë shtetet botës, duke filluar Anglia, Holanda, shtetet Skandinave, nuk morën masat izolimi. Kur filloj numri në formë rapide në Angli, mbyllën atë qoj gjësenë pastaj. Do më thonë, do shta edhe ata me logikën, me ekipet e tyre shëndetësore epidemiologike kanë të drejtë, mirë po flasim për një armik të pa njohur, nuk e dim se qfarë do të bëhet, kur një Amerikë që është shteti më i pasur, më i pregatitur në botë, ndjeti mungesën e personelit mjekësor, ndjeti mungesën e aparaturave, kur një Itali kishte me vdekshmëri më të madhe në botë në ato ditë kur kishte rritjen e numrit të tyre, jo neve një shtetë që jemi, mos të them, po edhe i vogël, edhe i pa pregatitur. Edhe jemi shtetë në zhvidhim, do me thonë... Pra, nuk mundemi neve si Kina që për 2-3 ditë e bërë spitale në vete. Ne vëna duhet 10 vjet që të mund të bëhet, por virusi nuk pret. Pra e vetëmja mënyrë është izolimi, momentalisht. Dhe të gjithë njerëzit duhet të bindemi që nuk ka ilaç. Por inshallah asnjë nuk e zen, se atë që do ta zen, ai e din se si do ta përshkruaj situatën, ose rastësisht, për fat keq edhe kemi edhe vdekje. Ajo përqindshmëri shumë e vogël që është momentalisht, mirë po është e pashmangshme. Neve nuk ishim respirator nëse paraqitesh të pa kontrol. Numri, po. Numri, nuk ishim spitale, nuk ishim personel mjekësor. Kështu që të gjitha masat dërmiren që të mund të jetë në kontrol smundja. Jo që ta shërojmë. Shërimi do të jetë mbas disa vjetë ndoshta. Si kur sot të zbulohet vaksina, minimumi duhen një vjetë deri në dy vjetë para pregatitjet, para klinike edhe klinike që të mund, po ndoshta do të ketë ajo vaksin edhe nusë efektet të tjera të cilat do të rriqet për përdorim gjithë një me supozime flasin. Pacientët që vinë në ordinancë të juaj, zakonisht me mërmenja vinë pa u paracitur apo ndoshta duhet paraciten, tani zdi ka ndryshuar. Qëfar pacienta më te përvinë, me qëfar simptoma dhe valë keni pacientët dhe ju të cilët i keni dërguar për testim? Edhe pse thatë parës gjitha pyetjet e algoritmit nuk kanë kaluar në sistem.
pacientat vinë ata që kanë nevojë. Shumica lajmërohen në telefon, disa edhe nuk lajmërohen, as që e dinë, se neve kemi të caktuara numrat edhe të dhana në shërbimin e pacientave. Rastet janë edhe stinore. Kemi simptomatologji të përgjithshme. Mirë po, dukshëm numri i të pacientave që vizitojnë ordinancat është redukuar. Kështu që në fillim ne vetëm është redukuar nga arsyeja e virusit. Frikës, virusit apo edhe protokolleve që masat që i ndërmarrin pacientat. Kemi një numër bukur të madh të pacientave të cilit nuk i besojnë, mirë po janë të hipokondrik, që çdo simptome marrin në vete. Edhe ata duan të bëjnë teste. Insistojnë të bëjnë teste, jo më dhem kjo, jo. Do më thonë, ndrojnë simptomatologjinë brenda ditës. Mirë po edhe ata pacienta nuk janë me numër shumë të madh. Kështu që në përgjithësi, rrjedhshmëria e punës në praktikë është mirë. Pacientat duhet të më vetësohen, se nuk është mirë në pritje, dhomën e pritjes që t'je afer, pa pregatitje, pa masa dezinfektuese, se ai njeri do shta vjen i shëndosh këtu, has në një pacienti cili e përban virusin dhe do t'a shpirë në shpinë e vetë. Aty ka fëmijë, aty ka familje, aty ka njerës që në formë progresive mund të shpërndahen. Dhe do duhet një kohë shumë e madhe që organizmat në përgjithësi populata të bëhet imune, ose në formë artificiale me anë të vaksinave nëse zbulohet, ose me anë të imunitetit natural, me kontakte, mirë po në formë të kontroluar gjithë një tash. Numri që thatë që momentalisht rritet, edhe një pacient po të kemi, nuk mund të themi që pandemija ka mbaruar. Po shikojmë në shumë shtetet, shumë të zhvilluara prej neve, ka ato periuda të rritjes edhe të rënjes të numrit, mbarat se cilin region e atakon. Po, e njëta gjë po ndodhe tek ne, patëm ulje të numrit dhe këto ditë, tani e diri kur do të emitohet emisioni, nuk di si do jenë shifrat, po me gjithatë, kove ditëve të fundit, sërisht kemi rritje të numrit. Duhet si të thuash, do me thonë, është pandemia është prezente, smundja është prezente, prej kohës në kohë do të ketë rënje, varet se si do të ruhemi neve, dhe në çfarë faze bëhet testimi, do më thonë kemi edhe të bëjmë me suksesin ose formën e testimit. Nëse neve testojmë një njeri i cili klinikisht mund e i duhet 2-3 javë që tjetë të manifestoj smundjen, por nuk mund të përdoftojmë me këto teste në momentin, nëse sot. Koa, mënyra dhe anamneza epidemiologike shumë është e rëndësishme. Falë sistemit në përgjithësi, epidemiologët të ke marrë edhe me komisionin e krizës që mirët me këtë pandemi, besoj që punohet në si pas regullave ose porosive të organizatës botërore shëndetësore. Dhe krejt për fund, doktor, është vështirë definitivisht izolohemi, është vështirë të mos kontaktojmë të afërt, mi tanë, prindërit, familjarët e kështu me radhë, po ja që në mënyrë të drejt për drejt, dhe me thënë, rekomandimet janë që sa më pak vizita, sa më pak grumbullime, nga ana tjetër, ne nuk pe pranojmë letë këtë, si qytetarë. Nuk e pranojmë, ajo dihet, edhe duke menduar se gjatë kohë u bë. Por kur ta marrish prej fillimit dhe të mbarimit të epidemisë, jemi ala në fillim. Neve jemi në fillim, bota është në fillim të pandemisë. Vetëm dalimi i asaj të fillimit, me atë që pabesueshmërinë në fillim, edhe shumë liderë botëror, që pastaj e ndruan mendimin, organizimi i institucioneve shëndetësore, por edhe i popullatës, mobilizimi i popullatës, e sjell atë që numri bare të mbahet në kontrol, që mos të ketë në formë rapide
aq të sëmurë që mos mundet të ipet shërbim shëndetësor. Për fat të mirë të them se të gjitha këto eksperimente që bëhen në gjithë botën, duke filluar prej Japonisë edhe deri në Amerikë, përdoren forma të kombinuara të imunomodulatorëve, të antibiotikëve, antituberkulostatikë janë përdorur, BCG vaksina është në kombinim, janë në kombinim plazma e të sëmurëve, gjakut. Do më thonë, do të shifën, po. Brenda, gjo dite do të këtë nga një risi. Po shpresoj që në të ardhmen kemi edhe shumë më te për sukses. Dere atër, qëfar të bëjnë pacientet e juaj, shikuesit e provitës dhe gjitha ta që në andë? Ti përmbajnë të regulave të cilat na jetë organizata botërore shëndetësore, respektivisht batimi i Komisionit Epidemik të Shëndetësisë në Maqedoni. Doktor Sedat, e di se edhe ju, po edhe një pjesë e madhe familjes tuaj jeni mjek, si po ja dilni, gjatë gjithë kohës jeni me pacient, edhe ju, edhe vajzat, edhe djali nëse nuk gaboj, apo jeni familje me mjek. E keni vështirë të funksiononi, apo... Shumë vështirë, se të gjithë, çdo njëri prej neve është kandidat potencial të cilët mund të përqojmë, ose nëse nuk kemi kujdes edhe të atakohemi prej virusit. Prej virusit. Kështu jemi në grupin e rrezikshmërisë të gjithë. Po besoj që do të mundohemi edhe më tutje, po japë një apel edhe të pushtetarët, se mjekësia e praksës të përgjithshme, respektivisht primare, është lënë pas dore. Në fillim, neve nuk ishim ku mund të blejmë maska, ku mund të blejshim detergjente. Me gjithat që është numri i redukuar, angana tjetër shikojmë shumë dhima, është mirë që të mobilizohet edhe në këtë aspekt, jo të shikohet si se neve bëjmë shërbimin e Ministrisë të Shëndetësisë, respektivisht fondit. Emrin e kemi privat, por me gjithat ju bëni shërbimet me participacionet. Atë shërbim duhet të nëndimojnë edhe ata me mjete materiale, respektivisht me mjete mbrojtëse. Se me gjithat, dera e parë kur vinë pacientët me simptoma, po pas simptoma janë mjekët ta? Neve jemi ata të pare, prandaj që si familje jemi... Se kur shkojnë në klinikë, më veç e dinë dhe... A dhe kanë masa mbrojtëse ati e tjetër, a këtu kemi kontaktin direkt të edhe të palejmëruar. Po. Doktor? Po besoj që do t'ja dalim. Shpresoj dhe uroj sa më shpejt se me të vërtet është bërë një situatë e lirish mund të theme padurueshme, po për këtë shpresoj se ndoshta shumë shpejt do kemi edhe informacione më të pëlqyeshme dhe më të mira që të lirohemi pakës, marim frim pakës më lehtë. Doktor, faleminderit që gjdoherë kër kemi nevoj ne për informacione nga ju, ju jeni këtu për emisioni dhe për programin to. Shpresoj të gjithë shkenca momentale imunologjisë dhe pandemitë dhe infektologët të gjithë botës, jo veç të neve janë të preokupuar me këtë problem dhe punohet çdo ditë në mënyrë shumë të shpejtë që të arrijë deri të ndonjë sukses më i mirë. E ju shikues të ndëruar që ndroni me emisionin Provita, ne do shkojmë edhe tek një ordinancë tjetër e mjekës familjare, doktoreshës Belqishta, me cilën gjithashtu do flasim dhe do marim edhe mendimin e saj rreth COVID-19 mjekësisë familjare e kështu me radhë, pra që ndroni me Provita. Dhe tani shikues të ndëruar, si që povëreni, sërrisht ekipi Provitës është në një ordinancë tjetër të mjekut familjar më sakt të doktoresha Sefjane Belqishta, me cilën ne do flasim për mënyrën se si mjeku familjar tashmë është duke u kyqur dhe zbatuar rekomandimet e organeve kompetente përsa i përket diagnostikimit, udhëzimit, por edhe trajtimit të pacientëve me COVID-19. Një nga mjekët familjar që është i kyqur drejt për drejt në trajtimin e pacientëve me COVID-19, por në kushte shtëpiake është edhe doktoresha Belqishta. Doktoresh, faleminderit fillimisht që ndatë kohë, në pranuat dhe në mundësuat realizimin e këti emisioni. Pra, doktoreshë, mjeku familjar COVID-19. Sa unë mundum që t'jen kushtet ma adekvate për shaktë situatës. Dim se ne mjekët familjar jemi dera e parë, ku pacienti vjen me simptomet e ti dhe ankohet, dhe ne duhet t'i dalim përbalë me i tretuat ta simptome.
Mi po gjendjat e tanishme me pandemin botnore që u pa me Covidin, pak ndryshoi edhe sistemin e pranimit të pacientëve. Shumica e pacientëve nuk doshin të pranojnë këta rekomandimet që na i dhan organet kompetente për virus pandeminë e Covidit. Mirë po, me kohë fillon të pranojnë rekomandimet tona se kishim një algoritëm që na dha vetë Ministria e Shëndetësisë. Pacientët tonë i kishin telefonat në të secilit mjekam dhe u tham që një simptom, një algoritme që është një simptom me temperatur të lartë mbi 37.5 ose me një kokë dhimbje, ose dhimbje në trupin, ose një plogështi të paraqiten në telefon dhe në 3 ditë i trajtojmë në përmjet të telefonit. Nëse kalojnë ata simptome, atër pacienti mundesh të vije në ordinancë lirisht, mirë po, kur vinte pacienti në ordinancë, ne kishim edhe këtu masa të maruna, motra jepte gelin për t'i la durt, nëse s'kishte mask pacientit, jepshim maskën pacientit, kurse ne kishim mantila të posatshëm, që për t'i mbajtur, kur t'i pranim pacientët se nuk dim me qëfar dhe t'hasemi. Kishim gati një numër apër 12 raste, kur njëni prej rasteve dul pozitiv, edhe ajë duhet pa tjetër të trajtohesht në kushtet shtëpiake, edhe kontrola e ti e parë, ishte 3 ditë, 4 ditë me temperaturë 39, nuk i zbritte temperatura, edhe gati dyherë në ditë bisedat me atë pacientin që ta ullet temperaturën, në momenti kur ullë temperatura edhe kur më tregoj se në përshkallët nuk mund të hypte ma kur duhet të shkojë në dhomën e vete, atere unë vendosa që vetë me mantilin, me mbrojtjen, me këtë të kontrolloj vetë pacientin në shtëpi. Edhe kur pash simptomet se të ngjashme ishin të virusit, atere bana një kështu udhëzim që e bëjmë neve këtu nëpërmjet pyetësorit që na e ka dhënë ministria, algoritmit, edhe pra u bë pyetësori dhe dur udhëzimi dhe për në qendrën më të afërt në Idadia, edhe atje i çum pacientin. Në realitet vetë ekipa shkoi në shtëpi, ja mor brisin, po për të marrë briset. Edhe për 24 orë dhe lajmi se është pozitiv, edhe tani për ata pacient që si ai si ishte, ne kemi një ditar, kemi bën se ne për që çdo ditë duhet të lajmërojmë edhe terminin ton, moj termin që i themi, se e kontrollojmë ne pacientin në mëngjes ai me atë temperaturën, mbas ditë përsëri e matë. Për në distancë. Për distancë, në distancë, në anë të telefonit. Ai në neve, ne në shtëpi. Mirë po ishte edhe një pyetje tjetër se antarët e shtëpisë si duhet të mbrohen. Për antarët e shtëpisë edhe për ata kishim një algoritëm me 20 apo 30 pyetje që pacient që ajo kujdestarja që do të jetë për atë pacientin, pacienti ta ketë dhomën e veçantë, dhomën e fletjes të rije, të hapen dritaret disa herë në ditë, ajo kur do ta shërbejë pacientin të vendojë maskën edhe dorzat edhe t'i japë ushqimin normal mund të rije aty në një distancë 1 metër e gjysë. Mbaron pacienti ushqimin, i merr dorzat, i vendon në dy qese, jo vetëm në një, por në dy do duhet. Edhe maskën vetë pacienti edhe ai e nxjerr atë që ta ndrojë të vendojë tjetër, edhe ai në dy qeset edhe vendon veçantë për të hudh në vend në kontenjerat. Pastaj pacientit u lajmëru një shtrëngim tha në krahnorin, edhe atëherë çova ekip për pasqyrën e gjakut, edhe dulën parametrat shumë të larta të transaminazave, parametrat edhe CRP-ja shumë e lartë, afo 152, edhe formula leukocitare ishte e ullët, një anemi e lehtë u paraqita i pacienti, do në thotë, u filloj të keqësohet punas, pacienti ishte edhe me diabet, edhe me zemrën e dopsuar, shekeri hypi në një vere shifra shumë të larta, mbi 22 filloj. Atëherë duheshe ne kemi në sipas algoritmit edhe telefonat me këtë duhet të konsultohemi. I thirëm këta të infektologjisë edhe u tregova se CRP-ja është e lartë edhe ata më thanë antibiotikun, u a dhash azitromicinin, 6 ditë ta marrë pacienti dhe me endokrinologët në kontakt me ata për të dhanë një insulin të shpejt pacientit.
Edhe me insulinën e shpejt filloj t'i bjerë shekjeri pacientit, edhe normal të marrë dozën që e merë me insulinin e rëndom të mëngjesën e mbramje. Me pacientin dëgjoheshim 2 herë dhe 3 herë në ditë, edhe këtë të nesëme në përmjet të mujë terminit u asëshim raportin se kemi kontaktu me pacientin edhe gjendja është të u përmisu. Të nesëme përsëri kemi atë pyetësorin e ditarit se pacienti a ka temperaturën dhe, a ka plokshti, temperatura sa është, temperatura prej asaj dite filloi me gjithmonë mbas antibiotikut të parë që mor 34.6 deri në ditën e 14. Do të nuk hypi temperatura të tij. Do të kanë mbajt në kushte shtëpiake pas të informacioneve. Informacion të me mjeku am kontaktonte me infektologun edhe me endokrinologun. Çka nëse ishte përskeçuar gjendja për shembull? Atëherë do të kishim organizuar ekipën e ndihmës shpejt me ata me ecu në klinikën e infektologjisë. Në rregull. Po. Pastaj pacienti mbasi mbaroi tash duheshe testin të bëjmë të bash 2 javë dhe të bashkëshortes edhe atë vet pacientit dulën negativ teste të dyve. Mm-hmm. Mirë po të pacienti e kemi atë algoritmin se duhet edhe mbas 48 orëve një test tjetër. Edhe atë bëm edhe ai dul negativ. Edhe kalun 21 ditë, tash janë bërë për 1 muaj e gjysë pacienti është këtë në rregull. Familjarët, bashkëshortja negative, edhe pse është kujdes bashkëshortja për atë pacientin me sëmundjen COVID-it. Pra ndë pacientët nuk duhet të mërziten, se mund të ngjitet. Nëse marrish masat e duhura me higienën e duhur, çarshafët janë ndronte çdo ditë ajo, i lante, nuk ish nevoj të zihen, deri në 60 shkallë mundet, vetëm duhet të me hekur me u ba. Nëse e din ma të vjetrit, mendoj, mjekët ose populata, njerëzit ma më mosh, mbrojtja si ka qenë prej TBC-s, ashtu duhesh edhe këtu. Se vetëm në sipërfaqe në ajer nuk mund të ndodhte. Në sipërfaqe, nëse kolitet, duhet të fshihet ajo sipërfaqja. Po, dhe të ketë kujdes, po, kujdes që normal po. Me duar. Doktoresh, thatë që këtë pacientë keni trajtuar në kushte shtëpiake po. Dhe fatmirësisht ka dalë, domethënë, po. Gjithçka në rregull. Çka po. Me pacientët e tjerë? Këta të tjerët kishim pacientë të izoluar, kanë qenë të jashtë shtetit me operacion, kanë pas intervenime. Edhe ata inspektorati sanitar i shtetit, aty në qysh në aeroport u amer këto briset, edhe u jep një shkres, një letër që mos të dalin 2 javë. Po. Edhe pacienti ka për detyrë të më paraqitet mu, edhe të mjeku am, edhe kaj për cilin një ditar, gjdo dit, atë ka simptome ajo. Fat mirësisht që nuk pati pacienti 2 javë pas një simptom, atër unë prej këtu organizova për sëri, një ekip të shkojt mare brisin e dytë, mas 2 javë, po, ashtë edhe i dur negativ, atër e pacienti dha shuzimin këtu elektronik për të shku në neurohirurgji. Që të bëjnë ato, se ishte bëjë operacion, duheshe të hiqen ata pejt që i kanë bëjë jashtë shtetit. Kishim edhe pacient që kanë të dyshuar se ka pas kontakte me këta sëmundjen COVID, ata i trajtum edhe ata 2 javë në shtëpi ndetën, edhe u tham një simptom nëse kanë kokdhimbje, dhimbje ose lodhje, ose se mundet temperaturë mës të kenë, të na paraqiten. Njeni që ka u paraqit në tha se shumë qafa edhe krahu i dhemte. Edhe unë atërë pyta, dyshvesha se është spondiloza, edhe edhe është terapin me paracetamol, tjetër, edhe vitaminat neurobionet, to vitaminat B1, B6 edhe B12, si dhe një preparat që e heka të ajmen, serapeptazet ose himoral forte, për 3 ditë ti përdore, të më paraqitet atë ti kaloje, që të shofim mësësh dhe një shenje COVID-it. Ku pacienti bas 3 ditë bëhu paraqit, edhe lajmë rojti se nuk ka ma dhimbje, i kanë kalu, do në totë ka qenë një punë e spondylozës. Pastaj pacientët tjerë u paraqitën me një sekret të syve, të anju ka pakua, nuk mund të shofi pacientin, vetëm simptomet mi tregonte me telefon, edhe ati i thashtë të mare, kemi këto preparate për syve për kundër të anjmes, ti vendoje për 2 ditë 3 nëse i kalon, atëherë do të thotë mirë, pamjen e pyetsha, ka pamjen mirë, a shikon mirë. Këtë ishte në rregull, pas 3 ditëve i kaloi ti të paraqit se mirë është. Mirë po tani mbaroi ti kjo situata se të din pacientët simptomi korona, virusi korona është virus, a kurse COVID është vetë smundje, është dy sende të ndryshme janë. Mbasi mbaruan këta
mendoj masat që i përdorëm të këta pacientë të izolume dhe të sëmur, kishte probleme tjera se pacientët u duheshin recepta. E tash pyetja e atyre a mund të vinë të marrin recepta pacientët. U zgjidh ky problem me receta elektronike. U bë, po, u bë me receptat. Era ajo është një ndihmë për neve. Pacientët pastaj u paraqiteshin edhe me simptome tjera, kishin pacienta me smundjet kardiovaskulare. Ata kishin tension i lartë u paraqitke ata. Telefonat i kishin dhe paraqiteshin edhe ata dy herë në ditë, edhe ne kishim të drejtë me udhëzimet e vjetra që i kanë pas para 2019-ën, me ato terapinë ne u androshim terapinë, jepshi ose e kemi rrit dozën ose u ulshim dozën. Varësisht sipas gjendjes apo pacientit. Kishim pacient me diabet, kishte variacione në glikemin në gjakun. Aty në pacientëve të thëshim të masin shqeqerin, pa pas e të paraqiten që të shofim çfarë doze të japim edhe atij pacienti. Derisa të kthehen në sistemin normal dhe se do të thotë se prek ky virus specialistin apo jo. Ky virus prekte çdo gjë, prekte me smundjet kronike të gjithë pacientët. Vetëm pacientët me smundjet hop që ishin ose me astma, ato 2 javët e 3 javët nuk kishin probleme. Aty ende do të studiojmë shkakun pse nuk patën ata rrezik, ata ishin më të mbrojtur. Unë mendoj se për shkak të kortikosteroideve që i përdorshin, ata e mbrojnë që uji mos të mblidhet në mushkënit, e ne prandaj ata kishin nuk kishin probleme shumë ata pacientë. Po. Por nuk kanë mbaruar pandemi, doktoresh, ende nuk është, jemi gjenë pandemi. Prandaj jemi tu i tashmë edhe mjeku familjar ka drejt motit që në fillim kishte drejt të bëjë një pyetësor në bazë të pyetjeve, dërgon pacientin për test eventual apo jo. Por tash algoritmi u ndryshua, u zgjerua. Pse doktoresh, dhe çfarë tash përmban ai algoritëm? Pasi u mbaru kjo faza e parë, tash jemi kjo fazën e dytë për analizat që duhet të bëhen të personelit mjekësor, të këtyne personelit të policëve, në për qerdet këtyne edukatoreve, edhe ata nuk janë të sëmur, persona të sëmur, në duhet që pa tjetë të ndrot pjëtësori, se në atë pjëtësori në parë duhet në të që të dalë udhëzimi, ne duhet të shkrim se kanë temperatura, faktikisht pacienti nuk ka temperaturë. E prandaj u shtu, u hoq ajo, a ke pas kontakt me dënjë mbi më pak se 15 minuta edhe më pak se 2 metre largësi, u hoq ajo pyetje, u vendu pyetja, a dyshon se ke pas ti në kontakt me dikënd më pak se 15 minuta dhe largësi për 2 metrave. Edhe këtë kur e rrethekojmë atër dalin udhëzimet më lehtë, kishim rastet që sot dy temperaturë paraqit të pacienti, edhe unë pa tjetër tani t'ja bëjt testin që të shkojë në institutet tjera. Që të nuk të pranojnë si... Që asë një institut tashma nuk i pranon pa e bëhë këtë testin e Covidit. Pra ndër ne imi të detiru me këj pjëtësori në me tash në ndimon. Edhe u caktu termin. Të reshe, e di se duhet përmes mjeku tam të caktu termin për test. A kemi persona që shkojnë në mënyrë vetanake për të bërë këtë test dhe qëfar është komenti juaj në këtë drejtim? Problemi është se shumë pacientë edhe nuk na tregojnë se i bëjnë testet, mirë po ata bëjnë gabimet mëdhaje, se në vendin ku shkojnë ta bëjnë testin, pa na tregu neve mjekve am, mund të ketë dhe një person afër atit tjetë me virusin e Covidit, edhe ajë tja përcjellë kjo derisa i pret rezultatet prapë shkojnë në punë, a nuk duhet të shkojë në punë, duhet të rijen në shtëpi 2 javë, derisa edhe pse del negativ testi, këtë nuk e kupton populata. Këtë duhet se ti nëse e bën testin, përsëri duhet të rish në shtëpi. Se nuk ditë të një simptom mund paraqitet, se nuk din afërteje kush ka qenë. Edhe kemi probleme, prandaj duhet rekomandoj të gjithë pacientët të paraqiten te mjeku am nëse duan të bëjnë testet. Dhe në testet janë gjithkundi pa pare, nuk paguën ata teste. Edhe algoritmi na u lehtësu që pa simptome të kaloje udhëzimin. Se shumë dyshime janë bërë këto doktoresh, se shumë kush s'ka pas temperaturë dhe s'ka pas drejt bëj testin Covid. Po, për shkak të pyetësorit, prandaj kishim problem për shkak pyetësorit. Tani prej të hanës u ndryshu pyetësori edhe më lehtë. Edhe prandaj patjetër të paraqiten ke mjeku am. Kemi tash raste që duhet janë shty këto kontrolla që i kanë pas të caktuar në klinikën terciare, se këtër klinika terciare nuk kishtë u aletësum punën neve mjekve në sekundaren, gjithë në mjekët tam i trajtëshim pacientët me reum, me smundjet kardiovaskulare, me gjithë kronike, gjithë ne kemi trajtu, si mbas aty në uzimeve të më përparshme, ose në telefon jemi paraqitë ata mjekë, atani po, atani dhe duhet të shkojnë atje,
Edhe do duhet të bëjmë një pasqyrë gjaku pacientit këtu. Nëse dyshim bëjmë edhe testin, edhe atëherë udhëzimin e japim edhe për të shkuar në kanë filluar tashmë terminin. Ende jo, në klinikën terciare ende ja, kemi shumë pacientë, atje vetëm rastet urgjente, traumatologjike, shumë ata përdoren. Shpejt se do fillon? Ju do të dini. Do të na lajmërojnë çdo ditë. Ka terminin bëhet përmes mjekut tamë. Po, në çdo terminin na gjithmonë na lajmërojnë se kur ka risi të reja. Gjithmonë vetë në moj termini. Ju jeni mjek familjar. Çfarë u këshilloni pacientëve përgjithësi? Këtu është problemi se duhet me i bindë në pacientët, duhet në betë në mjekët tamë me i bindë, se është një punë serioze që ngjitet edhe nuk dim në momentin kur mund të paraqitet ai simptomi. Edhe prandaj kur vinë pacientët në ordinancë, ne më njerë maskë, nëse është pa maskë, atë nuk e pranojmë atë pacientin. Edhe pse ne nëse jemi ne pa maskë, s'ka, ne do të shofim si bas gjendjes së pacientit, atëherë vendojmë maskën, e veshim edhe atë mantilin që e kemi mbrojtës, edhe bëjmë kontrollën e vetë pacientit. Pasi shkon pacienti, bëjmë aerosjen me motrën, edhe pastrojmë tavolinat me alkohol, manxhetën për tensionin edhe atë e pastrojmë, stetoskopin e pastrojmë që ta pranojmë pacientin tjetër. A pacientët që janë nuk shkojnë ke mjeku, a dalin jashtë, barem kur të hynë në vendet e mbyllura, atëherë duhet të vendojë maskën. Ai dorzat nuk është me dojë mos dhe njerë, po se shumë mund t'i la, ma mirë gelli, me pas gel, një gel, me pas një, gjithmonë tash në përshitoret ku hyet ka në derë gelli në hapin, i lajnë durët edhe hyjnë mrenda, a maskën pa tjetër të mbajnë. Mirë po në hapsirat të hapura, si është, nuk ka nevoj maska, edhe nëse je me familjarët e tu, je gjdo dit me ata, edhe aty nuk duhet të përdoret maska. Se jeni veç është formu tash mërën aty 2 mujve 3 një imunitet i përbashkët me familjarët. A me njerëzi njeri unë e pa njoftu, nëse e ke, atë e duhet pa tjetër maskë me vëndu për bisedu me atë. Po flitet se shumë shpejt, ndoshta edhe kur të emitohet këj emision më veç do i kemi të hapura. Qendrat tregtare u hapën, po. Ndoshta jo të gjitha, po u hapën. Qarkullimi i qytetareve është më intenziv, do kemi edhe restoranet, kafeterit do të hapen, doktoresh. Këshillat e juaj janë këtë drejtim. Nëse a lirohemi se kemi filluar, do shta të lirohemi shumë shpejt. Për ata si persona, pas, infektologëve dhe epidemiologëve. Nuk, për ata persona që kafeterit tash do të jenë të hapura vetëm për ata persona që janë në punë. Duhet të bëjnë një pushim, pa të ulen me kolegun e vetë pinë një kafe, jo, si përpara familjarët ajë të dalin për kafe gjithë. Tizan se duhet më shumë se 5 veta nuk mund të ulen tani më në tavolinat. Nuk është e pëlqyeshme të dalin vetëm për qejfe në vetë restoranet ose në këto kafeterit. Më tepër është për punëtorët do të jetë, për ne punëtorët që jemi në për mendoj që punojnë në për zyrat, pa duhet të dalin të marrin vetëm për ata është më e pëlqyeshme për të dalë. A për popullatën ende është më mirë letrinë në për shtëpiat e veta. Nuk kisha këshillu. Po, diçka tjetër që mendoni se duhet përmes emisionit provitati ja përcjellni shikuesve, qytetarëve në aspekt COVID-19. Kisha këshillu pacientët që për çdo simptom të paraqiten ke vetë mjeku am edhe më lehtë ka me përballu edhe krizën pacienti. Se shumica e pacientëve ka filluar edhe pakës edhe të ndikojë edhe në vetë psihën. Prandaj edhe neve falemnderojmë shumë këtyne kongreseve që janë bajt edhe këtyne webinarve si i quin do seminare online që i kemi edhe për çdo sëmundje, për çdo na e kanë lecu se çfarë terapie tu japim pacientve. Se landën e psihiatrisë e kena pak ma vështirë neve, mi po këto ligjeratat na e lecun që edhe me pacientët të japim këshillat si duhet, që mos të mërzitet pacienti. Edhe nëse dun në për kafiteri, barem nëse don të shifet me dhe një që nuk është pa gjatë ko, përsëri dhe duhet largësia një meter distanca, e gjysë, distanca. Distanca vetëm me familjarët, thash, edhe më parë, se mund t'jesh afër. A me njëzit që si e pa gati 2 mujë, 3, duhet pa qëtër distanca tjetë. Faleminderit, doktoresh. Shpresoj se sa do pak do i dëgjojnë dhe do i zbatojnë rekomandimet e juaj të gjitha ta që e shofin këtë emision. Faleminderit, njerë. Faleminderit, dhe ja, këtu pra shikues të nderuar, përfundojmë me emisionin Provita. Shpresoj se do të shihemi sërish të hënën e ardhshme, se me çfarë teme ngelet të qëndroni me programin tonë dhe të na ndiqni. Deri atëherë, mirëmbeç.